Nesër përfundon afati për të zgjedhur dosjet që do t'i kalojnë për hetim prokurorisë speciale SPAK. Pjesa më e madhe e dosjeve do jenë nga krimet të rënda, të cilat aktualisht ka në dorë 1500 çështje dhe 900 prej tyre janë hetime pasurore. Nisur nga objekti i punës që i përcakton ligji i prokurorisë speciale SPAK, do hetojë dosjet e grupeve kriminale dhe korrupsionin e zyrtarëve të lartë. Këto dosje do jenë vetëm fillimi. Ndjekim Anila Hoxhën. Edvin Kondili së bashku me 3 prokurorë të tjerë të krimeve të rënda që do të shkrihet, nuk do t'i lësh zyrat si kolegët e tjerë të kësaj prokurorie. Ndryshe nga Kondili, që është njëri nga prokurorët e ardhshëm të SPAK, SPAK-u 10 prokurorë të tjerë të krimeve të rënda, nëse e kalojnë vettingun, do t'u thonë lamtumir këtyre ambienteve dhe do të presin emërimin në prokurori të zakonshme. Për ata që nuk do t'jenë më prokurorë të krimeve të rënda, edhe intensiteti i hetimeve nuk është më i njëjtë. Gjendem në prokurorim për krimet e rënda, ambientet dhe zyrat e të cilës pritet të kalojnë në dispozicion të prokurorisë së posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar SPAK. Prokuroria për krimet e rënda pritet të shkrihet së shpejti, ndërsa deri më tani, nga një evidentim i dosjeve që gjenden në hetim, për shkak se duhet parë se cilat prej tyre do t'i kalojnë SPAK-ut, rezulton se prokurorët e krimeve të rënda kanë në hetim 1500 çështje, prej të cilave kryesorin çështjet e hetimeve pasurore në shifrën e 900 dosjeve. Shifra është nxjerrë në vazhdon e parapërgatitjeve që po bëjnë institucionet e detyruara nga ligji, ndërsa një grup po kryen analizimin e të gjitha dosjeve në të gjitha prokuroritë në rrethe. Deri në datën 31 tetor, sipas një burimi jo zyrtar, i është lënë afat prokurorive në rrethe dhe prokurorisë së krimeve të rënda, që të përgatisin relacionin, ku do të raportohet se sa prej këtyre çështjeve kalojnë nga rrethet në SPAK, në të cilat më të rëndësishmet janë ato të hetimit të korrupsionit. E njëjta gjë do të ndodhe edhe me krimet e rënda që do të shpallë moskompetencën dhe do delegojnë në rrethe dosje për veprat e gjobvënies, terrorizmit dhe krimit në familje. Njëkohësisht, Garda e Republikës po kryen përzgjedhjen e atyre që do të jenë bodyguardët e prokurorëve të SPAK, ndërsa qeveria ka hapur kuletën dhe ka akorduar 1.2 milion euro për prokurorinë e posaçme SPAK. Megjithatë, SPAK që shpresohet të hetojë korrupsionin në nivele të larta, deri më tani ka 8 emra prokurorësh, ndërsa pragu minimal duhet të jetë sipas kushtetutës me 10 antar. 4 të tjerë presin vettingun, kurse njëri prej tyre u shkarkua. Këshilli i lartë i prokurorisë ka deklaruar shpesh gjatë këtij viti afate për ngritjen e SPAK-ut dhe së fundmi ka lënë si ca kohor muajin nëntor. Nga ana tjetër, amerikanët vazhdojnë këmbguljen dhe mbështetjen, ku edhe në takime për institucione të tjera të drejtësisë, SPAK-u është kryefjala e tyre. Shtetet e Bashkuara të Amerikës mbështesin punën e institucioneve të reja të drejtësisë. E njëjta mbështetje do të jetë edhe për SPAK, strukturën e posaçme kundër korrupsionit dhe kundër krimit të organizuar. Pas ngritjes së të gjithë institucioneve, përmes bashkëpunimit të tyre, qytetarët shqiptar do të kenë akses të vërtet në drejtësi. Si pjesë e një operacioni ndërkombëtar antidrog, ka quar në sekuestro të pasurive edhe 4 antar shqiptar të këtij grupi. Pasuria e sekuestruar është një pulari, apartamente në Velipoj dhe Shkodër, si dhe 14 automjete të prodhimit të fundit. Ndjekim Andi Borën. Një vendim i datës 29 tetor, i gjykatës së shkallës së parë pranë krimeve të rënda, ka bërë të mundur sekuestrimin e rreth 3 milion eurove pasuri. Nga hetimet e prokurorisë, rezulton se pronat e sekuestruara, të cilat tashmë i kanë kaluar për administrim, Agjencisë për Administrimin e Pronave të Sekuestruara dhe Konfiskuara, rridhin nga vepritarit kriminale të Jetmir Kastratit, Armando Duçajt, Eri Perlingut dhe Dofri Meçit. Të 4 personat e mësipërm janë arrestuar gjatë operacionit të quajtur Goldfinger, i cili u zhvillua në Danimark në 26 qershor të këtij viti. Ata ishin pjesë e 42 personave të arrestuar për trafikimin e 1650 kg kokaine, por edhe armëve. Të 4 të arrestuarit, një pjesë të parave të përfituara e kishin investuar në Shqipëri në emër të familjarëve të tyre. Një prej të cilëve kishte investuar këto para është edhe Astrid Beqiri, kunati Jetmir Kastratit. Ai u arrestua në Shkodër ditën e operacionit që u zhvillua në disa vende të Bashkimit Evropian. Më 25 qershor të këtij viti, gjykata e krimeve të rënda kërkon sekuestron preventive mbi kompaninë e emër të Astrid Beqirit, si dhe të gjitha aksioneve dhe aseteve të kësaj shoqërie. 2 ditë më pas, Prokuroria e Krimeve të Rënda i drejtohet Qendrës Kombëtare të Biznesit për të kryer sekuestrimin preventiv. Kjo është lista e pasurive të sekuestruara, një pulari në Shkodër e quajtur Rens 2015, 10 apartamente banimi në Velipoj, një apartament banimi në Shkodër, si dhe 14 automjete të viteve të fundit, vlera e së cilave shkon deri në 3 milion euro.
I gjithë ky operacion koordinuar nga Europol dhe ushtri në disa vende si Suedia, Gjermania, Holanda, Belgjika, Slovenia dhe Shqipëria. Ditën e operacionit u sekuestruan 40 kg kokain, mbi 600.000 euro, armë zjarri, granata, disa automjete dhe objekte të ndryshme me vlerë. Prokuroria ka kërkuar 15 vite burg për infermierin në shtëpinë e të cilit në Babicë të Vlorës u sekuestrua 4 ton drog për llogari të habilajve, por Armando Koçeri përfiton nga gjykimi i shkurtuar dhe i zbritet deri në 10 vite burg. Në të njëjtën ditë dhe në të njëjtën gjykat kur procesi ndaj Mojsi Abilaj dështoi, prokuroria shpalli pretensën për të dyshuarin tjetër si antar të grupit, shtetasin Armando Koçeri, i cili nga infermier pritet të dënohet si trafikant. Për të, dy prokurorët Vladimir Mara dhe Dritan Prençi kërkuan dënimin me 15 vite burgim, por që në aplikim të gjykimit të shkurtuar, duhet të zbresë në 10 vite heqelirie. Siç thot prokuroria, shtëpia e Koçerit në Babicë të Vlorës u përdor si magazin hashashi, sikurse u konstatua edhe pas përgjimeve ndaj abilajve, kur policia sekuestroi gati 4 ton lëndë narkotike. Në këtë kuptim, than dy prokurorët e çështjes, i dyshuari ka ndihmuar grupin kriminal të abilajve për të trafikuar kanabis sativa drejt Italisë. Përveç bllokimit të ngarkesës e cila u zbulua në kulmin e hetimeve që po kryeshin ndaj abilajve, akuza solli si element plotësues edhe përgjime telefonike. Në këto tabulate bie në sy shqetësimi të dyshuarve pasi përreth banesës në Babicë, por lehnin qend, që siç rezultoi më pas, nuk ishin shqetësuar kot, pasi banesa ishte rrethuar nga policia. Më 5 nëntor në gjykatën e Tiranës nisë gjyqi ndaj kompanisë SFO Pharma dhe administratorit të saj Nadir Çausholli. Ata kanë disa akuza për dosjen Soludamin, ilaçin e të sëmurëve me veshka. Çausholli e shiste 18 herë më shtrenjtë dhe me pulla fiskale false. Gjykata e Tiranës do të zhvillojë në datën 5 nëntor seancën paraprake për Nadir Çaushollin, administratorin e kompanisë SFO Pharma, i marri panderur nga prokuroria për mashtrimin që ai bënte me ilaçin Soludamin, duke e shitur 18 herë më shtrenjtë. Në këtë seancë, gjyqtari Albert Meçe pritet të shqyrtojë kërkesën nëse çështja do të shkojë për gjykim. Prokurori i çështjes, Kreshnik Ayazi, në kërkesën për gjykim parashtron se Çausholli ka falsifikuar vulat e agjencisë së Barnave. Po ashtu, prokurori Ayazi thos se ka rezultuar që shërbimet e policisë gjyqësore kanë marrë si provë investigime të realizuara nga Top Channel, sipas të cilave SFO Pharma ka hedhur në treg medikamentin Soludamin me çmim shumë herë më të shtrenjtë se çmimi i përcaktuar nga Agjencia Kombëtare e Barnave. Në përfundim të hetimeve, thot prokurori, Nadir Çausholli ka konsumuar veprat penale të mashtrimit, kryer më shumë se një herë, manipulimi i tregut dhe falsifikimi i vulave, stampave ose formularëve, kryer më shumë se një herë. Prokurori i çështjes ka vlerësuar se veprat penale janë kryer me dashje direkte, sepse subjekti i veprës penale e ka kuptuar karakterin e kundralishëm të veprimeve të tij dhe megjithatë, ai me vetëdije i ka kryer ato. Ky është Top Channel. Qeveria jep me qira një nga pikat më të rëndësishme turistike në vend, syrin e kaltër. Në dokumentet që ka siguruar Gazetar Shqip, Ministria e Financave ka përgatitur në kohë rekord procedurat për dhënien me qira të ambienteve për vetëm 600 euro në muaj. Terrenin e përgatiti Ministri Klosi, i cili tha disa ditë më parë se situata atje po degradonte. Qeveria do t'jap me qera syrin e kaltër për 600 euro në muaj. Gazeta Shqip ka bërë publik dokumentat se si Ministria e Financave ka hapur një tender për dhënien me qera të kësaj prone për një çmim qesharak prej 725.000 lekësh në muaj. Sipas dokumentave të Gazetës Shqip, qeveria ka vendosur dhënien me qera të pasurisë shtetërore me emërtimin Kabina Druri 5 cop me sipërfaqe totale 470 metra katror, nga të cilat 220 metra katror nën objekt dhe 250 metra katror sipërfaqe funksionale me vendodhje në syrin e kaltër Delvin, nën administrimin e shoqërisë Alp Turist TOSHA. Pra nga dokumentat del shumë qartë se qeveria po jep privatit një nga pasuritë më të vlefshme të saj, e cila me një organizim të mirë nga strukturat shtetërore mund të kthejë në atraksion të fortë turistik për pushtetin lokal. Në dokumenta thuhet se dhënia me qira e pasurisë bëhet me qëllim dhënien në përdorim të saj për ushtrimin e një veprimtarie ekonomike, e cila të gjenerojë të ardhura dhe punësimin e banorëve të zonës. Sipas saj, konkurrimi do të zhvillohet në datën 30 tetor, pra sot në Ministrinë e Financave, dhe vlera dysheme për detyrimin e qiras për fillimin e konkurimit është 725.000 lekë në muaj, pra vetëm 600 euro në muaj. Sipas gazetës, gjithçka është e paramenduar. Shqip analizon deklaratat e pak ditëve më parë të ministrit të mjedisit Blendi Klosi se pika turistike e syrit kaltër në Delvin po degradoi.
Madje ai deklaroi se rrezikohet edhe jeta e turistëve si pasojë e keq menaxhimit dhe fill pas kësaj qeveria ka lëvizur me shpejtësi për ta dhënë me qera. Pak ditë më parë Klosi deklaroi se syri 4 është gangren nga mënyra e menaxhimit, ndërsa deklaroi se kemi gati plan për vitin 2020, por duket se plani pas ka qenë gati me kohë, atë të lëshimit me qera për një shumë qesharake. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha u takua sot me 2 raportues të Asamblesë Parlamentare të Këshillit të Evropës. Pas takimit në një prononcim për media, kreu i PD-s i bëri sërish thirrje majorancës të reflektojë dhe të zbatojë ligjin dhe të shkarkojë kreun e Bashkisë së Vor, Agim Kaimaku. Në prag të vendimit mbi fatin e mandatit të kryebashkiakut socialist të Vorës, Partia Demokratike i kërkoi zyrtarisht KQZ-s të shkarkojë Agim Kaimakun, duke i kujtuar se për falsifikim të formularit të dekriminalizimit, ai jo vetëm humbet mandatin, por do duhet të dënohet me 4 vite burg. Për rastet të ngjashme, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ka vendimarrje të ndryshme, por në shkresën zyrtare e cila i vihet për dijeni edhe ambasadës së SBA dhe BE-s në Tiranë, demokratët sillin në vëmendje rastin e deputetëve Gledion Raovica dhe Aqif Rakipi, identike me ato të kryebashkiakut socialist. Lulzim Basha nuk i fsheu rezervat mbi vendimarrjen që pritet të marrë KQZ. Pse Kaimaku i Vorës apo babani i Vaudes mban akoma ndëtyrë? Këto janë pyetjet që duhet i drejtoni Edi Ramës, këto janë pyetjet që duhet i drejtoni institucioneve të kapura, të cilat zbulojnë një të vërtet thjeshtë që në Shqipëri nuk ka shtet ligjor. Zgjidhjen kryedemokrati e shet tek propozimi i opozitës së bashkuar. Prandaj rruga përpara është zgjedhjet e parakohshme që rikthejnë qytetarëve mundësinë për të zgjedhur parlamentin e tyre, që i rikthejnë qytetarëve mundësinë për të qenë ata zotër të institucioneve të vendit. Thirrja ime ndaj Partisë Socialiste është të reflektojë sa nuk është vonë, por natyrisht kjo nuk është një situatë që mund të vazhdojë pafund. 2 orë pasi shkresa e PD-s mbërriti në KQZ, zyra e shtypit e këtij institucioni njoftoi mbledhjen me datë 1 nëntor. Burime pranë anëtarëve nuk flasin për një vendimarrje të shpejtë, ndërsa paralajmërohet një tjetër kërkesë për organin e akuzës për informacion shtesë. Zona e ish kombinatit metalurgjik në Elbasan vazhdon të ndotë ambientin. Sot aty funksionojnë disa fabrikat e industrisë së rënd dhe erët e tymit nuk mungojnë. Ndjekim Bruna Korçuku. Nëse të ndodh që herët në mëngjes të kalosh pranë zonës së ish kombinatit metalurgjik në Elbasan, kjo është pamja me të cilën do të përballesh. Rrethimi mbuloi jo vetëm këtë zonë dhe fshatrat përreth, por të gjithë qytetin. 10 kompani ushtrojnë aktivitetin e tyre në zonën e ish kombinatit metalurgjik, ndërsa në lidhje me pasojat që ato shkaktojnë në mjedis, ligji përcakton se kompanit duhet të vetë monitorohen dhe më pas raportet e tyre t'i dorëzojnë pranë Agjencisë Rajonale të mjedisit dhe Agjencisë Kombëtare të mjedisit. Ambientalistët e cilësojnë vetë monitorimin në konflikt të hapur interesi. Duhen edhe ndryshime ligjore, edhe pse thuhet që ligjet janë bashkëkohore, por realisht në vendin tonë nuk janë tilla. Nuk mund të denoncohet vetëm kuptuar se preket interesi i biznesit që ka. Nuk ka nevojë shumë nështë për monitorim më tepër se sa ka për ta parë me sy të lirë. Ndotja e mjedisit në shumë raste mund të sjellë pasoja të rënda në jetën e njerëzve. Ndoset janë të vetëdijshëm për këto pasoja dhe pretendimi nga ana e tyre për vetë deklarim të shifrave të sakta kthehet në një pretendim absurd. Ministria e Mjedisit herëherë ushtron kontrolle ndaj këtyre kompanive, por përgjithsisht kontrollet e kësaj bazohen në vetë monitorimin. Në rreth rrotullimin e sabrës në Lushnjë, fermerët protestuan sërish për të kërkuar subvencione dhe rregullimin e tregut të shitjes së prodhimeve. Këta fermerë nuk kanë dalë në rrugë për të shitur. Prodhimi i tyre do të shkojë dëm pasi u hodh në rrugë në fund të protestës në Lushnjë. Në mënyrë demonstrative, 1 minutë heshtje për bujqësi dhe blegtorin shqiptare, 1 minutë heshtje. Dhe në këtë gjendje e kanë quar. Ne nuk dim të shkrujmë dhe dalim televizor aq bukur sa dalin ata, kështu që këtu në rrugë shkresat, kërkesat i kemi publike. Dhe ata duhet plotësojnë sa më parë kërkesat e fermerëve në të kundër, protestat tona do përshkallëzohen
pse jo edhe Ministria e Bujqësisë Tiranë jemi të gatshëm të shkojmë atje. Disa nga kërkesat e tyre janë mbështetje financiare direkte, vlerësim dhe kompensim financiar për fatkeqësitë natyrore. Rregullim në paketën fiskale 2020 të shkallës së TVSH-s për sektorin e tregtimit dhe përpunimit të produkteve bujqësore e blegtorale. Mielin do të serat për zgjedhjet për sezonin që vjen. Duam një ndihmë nga shteti, na sigurojë një subvencionim drejt për drejt ndaj fermerëve. Neve nuk kërkojmë as një gjë tjetër, kërkojmë të drejta tona. Kam 5 lymë sera. Me 5 lymë sera mua më ka vajtur listat tek agronomi më e madhe nga kjo. Ne jemi të braktisur totalisht. Nuk kemi asnjë lloj subvencioni. Duam na shpërblet paktën për këtë sezon që kemi humbur, kemi falimentuar, nuk mbjellim dot për kulturën e ardhshme. Kjo është protesta e tretë e këtij lloji, por fermerët thonë se nuk ka asnjë reagim nga institucionet shtetërore për kërkesat e tyre. Ishemit apo hemoragjit që godasin në trurin janë nështuar aq sa statistika tregojnë se 1 në 4 persona do të preket nga kjo sëmundje. Si shton mjekët, çdo vit paraqiten 1200 raste të reja në spital. 1 në çdo 4 persona është i prirur të preket nga ishemit apo hemoragjit cerebrale. Të paktën këto janë shifrat që publikoi Instituti i Shëndetit Publik në ditën botërore të insulteve apo strokut, siç njihen në gjuhën e mjekëve. Vetëm në QSOT shtrohen çdo vit 1200 raste të reja. Stroku apo aksidentet vaskulare cerebrale janë sëmundje shumë të shpeshta dhe janë të renditura në Shqipëri dhe në botë për shkallën e parë të invaliditetit dhe shkallën e dytë të vdekshmërisë. Incidenca është te 4-5% të raste të reja çdo vit. Mjekët thonë se mos kujdesin ndaj hipertensionit, diabeti, stresi në jetën e përditshme, mungesa e aktivitetit fizik, por edhe konsumi i alkoolit, duhanit, drogës, janë faktorët që ndikojnë tek një person për të bërë ishemi apo hemoragji cerebrale, që nuk janë gjë tjetër veçse mpiksja e gjakut në tru. Por a kanë simptoma paraprake që mund të kuptohen nga vetë pacienti? Paraprakisht shenja të mirëfillta nuk ka. Sëmundjet neurovaskulare janë sëmundje që fillojnë në mënyrë të menjëhershme, krejt papritur. Individi, pacienti vërej që ka probleme me lëvizjen e dorës dhe të këmbës, ka vështirësi në artikulimin e fjalëve, ka probleme të ekuilibrit, ka probleme të orientimit, ka probleme me shikimin, dhe menjëherë sa po shfaqen këto simptoma, e mira është që të bëhen të vetëdijshëm për të paraqitur në spital. Që prej vitit 2016 në QSOT është ngritur shërbimi neurovaskular, posaçërisht për trajtimin e aksidenteve cerebrale, ku dhe mundësohet parandalimi i paralizave që shkaktojnë. Duhet pasur parasysh nga pacientët që nëse i kanë këto simptoma, e mira është që të paraqiten brenda 3 orëve të para në spital, sepse në qoftë se kalojnë 3 deri në 4.5 orëshi, atëherë del jashtë dritares terapeutike i themi ne dhe nuk mund të përfitojnë nga procedurat e trombolisës. Pas refuzimit që erdhi nga Bashkimi Evropian për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, nuk ka humbur as pak Rusia. Një përfaqësues i lartë i Moskës i bëri thirrje Tiranës dhe Shkupit që të antarësohen në Unionin Ekonomik Euroaziatik që drejtohet nga Rusia. Pas bllokimit të çeljes së negociatave për antarësim në BE nga Franca, Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut i mbreti një ftesë nga ana e Moskës për t'u bashkuar Unionit Ekonomik Euroaziatik. Thirrja është bërë nga përfaqësuesi i përhershëm i Rusisë në BE, Vladimir Chizhov, gjatë forumit ekonomik euroaziatik në Verona të Italisë. Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut do ta gjejnë më shpejt mirëkuptimin në Unionin tonë sesa në Bashkimin Evropian, theksoi diplomati rus. Unë jam i sigurt se vendet të cilat janë kandidate për antarësim në BE, por shpresat e tyre u janë ngrirë nga Brukseli, mund të kenë më shumë benefite në Unionin tonë, shtoi ai. Bielorusia është i vetmi vend evropian që merr pjesë në nismën ruse. Analistë të çështjeve politike si Artan Muaxhiri vlerësojnë se arsyetimet e disa vendeve të BE-s për mos përkrahjen e integrimit të shteteve të Ballkanit Perëndimor kanë ndryshuar me kohën. Në një pjesë të rasteve shprehet ai, ato mund të jenë të bazuara në fakte, por në disa të tjera kanë thjesht bazë të pastër politike. Sa i përket Shqipërisë, analisti mendon se refuzimi dhe këmbgulja e Francës mund të jetë mbështetur në interesat e brendshme të presidentit Emmanuel Macron, i cili synon të përfitojë nga elektorati i djathtë që është kundër emigracionit dhe një kundërshtar i ashpër i procesit të zgjerimit. Vodafone Albania ka shënuar një moment historik për tregun e komunikimeve elektronike, duke u bërë kështu operatori parë që sjell eksperiencën 5G në Shqipëri. Vodafone Albania ka shënuar një moment historik për tregun e komunikimeve elektronike duke qenë operatori i parë që sjell eksperiencën 5G në Shqipëri.
Në një shfaqje shumë të veçantë, Vodafone Albania demonstroi live se si do të ngasësh një makinë të ardhmen. Pjesëmarrësit e shumtë në këtë aktivitet nga fusha e politikës, biznesit dhe medias ishin të parat që dëshmuan dhe përjetuan drejtimin dhe komunikimin e një makine elektrike dhe shoferit në distancë nëpërmjet rrjetit 5G ofruar nga Vodafone Albania. I pranishëm në këtë event, kryeministri Edi Rama ishte i pari që provoi këtë eksperiencë, në fund të së cilës u shpreh se ishte fantastike. Lançimi i teknologjisë 5G e vendos Shqipërinë në hartën e vendeve më të përparuara në këtë fushë. Kompania Vodafone, dhe shpresoj që është e para por jo e vetmja në këtë rrugë, është nisur edhe nga e vërteta e thjeshtë se terreni ekonomik e mundson këtë projektim kaq kurajoz dhe ambicioz në të ardhmen. Jemi të angazhuar jo vetëm të implementojmë 5G në Shqipëri, por dhe të ndryshojmë rrënjësisht shërbimet e infrastrukturës fikse. Kjo duke filluar me rritjen e marrëveshjes për blerjen e Upcom. Ne shpresojmë që ky event të jetë vetëm pika fillestare e këtij udhëtimi. 5G është një sfidë me të cilën Vodafone është i gatshëm të përballet, duke e vendosur Shqipërinë në pararojë të këtij evolucioni. Teknologjia 5G mundson shpejtësi të lartë interneti dhe reagim deri në 10 herë më shpejt krahasuar me 4G, që do të thotë se përdorimi i teknologjisë 5G do të hapë siparin e përdorimit të një larmie teknologjish, duke përfshirë robotikën e kontrolluar në distancë, makinat autonome, zhvillimin e bujqësisë, operacionet kirurgjikale në distancë e të tjerë. Revolucioni i katërt industrial drejtohet nga sektori i telekomunikacionit dhe Vodafone është angazhuar në implementimin e tij dhe në Shqipëri, njësoj si në vendet e tjera të zhvilluara.